mbajtja e tarifës 100%, siç është e pareciprocitet është pozicion ekstrem. Edhe heqja e plot dhe menjëhershme e tarifës 100%, pa e vendosur e pa e përmendur fare reciprocitetin, po ashtu është pozicion ekstrem. Ne duhet jemi kundër këtyre ekstremeve. Ne duhet jemi ekstremist. Ne duhet jemi normal. Është legjitime në politikë të ndryshosh qëndrim. Por nëse para disa muajve kemi marrur votët e qytetarëve me një tezë, me një qëndrim bosht për një çështje të rëndësishme, atëherë e vetmja mundësi për ndryshuar ajo nga pikpamja e atij që do ndryshoj është të kërkoj referendum për atë gjë. Midis dy presidentëve unë jam i bindur që ka marrëveshje të gatshme. Dhe ajo çfarë po kërkohet është të thyhet qeveria e Kosovës, të thyhem unë paraprakisht si kryeministër në mënyrë që të marr fuqi ai që në emër të Kosovës në negociata sekrete ka bërë marrëveshje që tash të gatshme do ta servoj jo për të filluar dialog, por për të mbyllur çfarë do mundësie për dialog. Të shkosh në shtëpi të barë si president i Republikës, që ndrosh disa ditë, të mos e takosh presidentin Amerikan, të mos e takosh asëvën së presidentin Amerikan, e të kthehesh pa marrëveshje politike, e të kthehesh pa noj investim në ekonomi, është debakël.